Agjencia Mbikëqyrjes Policore prej më shumë se një jave kishte hartuar planin e operacionit duke organizuar skemen për të kapur në Gratsk zyrtarin e lartë të policisë Gazmir Preçi. Hetimi mori uz nga një qytetar i cili u drejtua AMP-s duke denoncuar shefin antidrogës së Durrësit Preçi. Biznesmeni që ka një klub nate në zonën e Urës së Dajlanit kishte rëfyer se shefi i trafiqeve dhe antidrogës i kishte kërkuar 20.000 euro me kusht që mos i mbyllte aktivitetin. Sipas biznesmenit, Preçi e kishte kërcënuar pasi sipas tij në klubin e natës punonin disa persona të pasiguruar. I gjendur në presionin nga zyrtari i policisë, i cili kishte vendosur një gjop prej 20.000 eurosh, qytetari vendosi që të denonconte rastin. AMP-i u drejtua prokurorisë së posaçme pasi autori dyshuar i veprës penale të gjovënjes ishte një zyrtar i lartë i policisë, por edhe për shkak se shumë a kërkuar prej tij, parashikohet në veprat penale që hetohen nga SPAK. Pasi prokurori i strukturës së posaçme dha autorizimin, Agjencia Mbikëqyrjes Policore organizoi takimin Gratsk të qytetarit me shefin antidrogës Gazmir Preçi. Takimi u organizua në një lokal në zonën e kinostudios në Tiranë, ku qytetari dorëzoi 10.000 euro Preçit, duke i thënë që për momentin kishte vetëm gjysmë të parave. Menjëherë sapo oficeri mori parat, ndërhyn efektive të AMP-s që bën të mundur arrestimin e tij në flagrancë. Ati janë sekuestruar dhe celularet ku pritet autorizim nga SPAK për zbërthimin e tyre, për të parë nëse ka dhe efektiv të tjerë të përfshirë në skemat të gjovënjes ose bizneset e tjera, që në të kaluarën kanë rënë viktime presionit të shefit antidrogës Gazmir Preçi. Zyrtari i lartë i policisë akuzohet për shpërdorim detyre dhe korrupsion.